Vetëm legjendat e mojnë men këtë. Pro Evolution Soccer 4. Ma herët s'ka pos dyshim. Pesi u kanë baba, FIFA u kanë mut. Po tash, ka dryshu gjenja. Pesi ka sharru, FIFA, edhe jo ka sharru, po s'kem shka me luj tjetër. Po kjo nuk u kanë gjithë. Deri në 2013-ën, 5-2013 që ka halon njerës që e lujnë. Nuk po mbeso që jem bo 11 vjetë pikuit ka dojnë të lojnë. Qyri këto grafika, Cristiano Ronaldo, Xavi ka lujnë futbol 2013-ën, Ibrahimovic, Arjen Robben, ku ka ik historia, pse duhet me ka lukat shpejt, qiqone Ronaldon. Superstar, normalisht që superstar. Këto, ku marru kje që shka duhet mi bo. Po! Për fat keq, YouTube-i nuk ban. Leti shiqojm lojtarët 2013. Manchester United shiqojnë De Gea. De Gea çfar fytyre si darl. Vidic. E di që u kanë sër, po le të bëmi fair, u kanë ndërmbrojtësat më të mirë të Premier Ligës. Giggs, ky poeti i madh, s'di a keni po disa nga poezitë tina. Manchester City, Joe Hart, give me the ball. E hala Madrid, Varane, kujtohet këtë vakt Mourinho kër e ka shti për herë të parë në loj. Xabi Alonso, Kaké, Dira, Di Maria, Ronaldo. Qky son Ronaldo? Luka Modric, në këtë vakt i thoshin që u ka nga bim që ka shku në Real. Dani Alves, edhe ky tash qysh e kom pa të denoncu për ko gjatë probleme. Lionel Messi, qky vakt? Ronaldo vi Messi 2012-13. A të shkojmë pak do faulla, po kam qef më provu. Di Bajos, vamos! Cristiano Ronaldo! Oh. Goditja! O, oh, qëfar gole fort. Këshure baba në aksion. Qa ka pos pesit veçan? U kon Champions Liga. Këtë vakt FIFA nuk e ka pos drejtat e Championsit, vetëm pesi. Hajde shkojna me Realin, lujnë kunder Barcelona. Superstar, hajde futja superstar. Edhe drejt penala. Wembley Stadium. O, këta lojtar, be. Snap out of it. Dishka që kon shumë e mirë në qëtë pes pasimet. Pasimet e kon tak, që pap, e pason, ding, drejt. Mo, Pedro, kuku, ky lapiri, ky vesh në klasiko lujke mje. Özil, Ronaldo, nisu Ronaldo, ojde, bravissimo, Cristiano, Ronaldo, hoshtja, betëmo, oh, përsa, mos, oh, latec, denied. Pedro Marcelinho, Qo bo? O, qfar? Si robota benonu. Hajde, benzina, kam nevoj për ty. O, qo posi? O, Messi, mos. Kosilos. E njejta mbrojtje sigur në finale 2010-ës kundër Arjen Robben. Messi sërish, Kosilos. O, pike, me fuqin e Shakirës. Po ta se ka, Modric, kërkajq. El që kjo shka mi njërë van pes. Gjdo repriz të mund shme e qesi. O, sa zor me amartë topin. Ku? Fash stresi po mjep ku pe merë Benzema misi topin dhe familje. Benzina nisu, qëfar? Pasimi bukur, Benzema. Goditja! Golasso, Benzema! Si në 2013-ën, si në 2022-ën, Benzema shënon kundër Barcelonës. A më veç qyre shutin. Qyre prejk. Tuk, qyre, tuk. Pak, let. Tuk. A dhe topi 100 km në orë. Vazhdojmë 1-0. Superstar Kevich. Pepe kundër Iniestës, edhe Iniesta e shtyn Pepen. Qyre qëfar atmosfere, bebor, veç një zonë. No, lë, du. O, lë. O, qëfar pasimi? Po s'ka rëndësi! Benzema!
Benzema, o, mundësia tjetër për Benzema. Victor Valdes, a, kyn 5 dy metra met, u kon budol. Qfar mbrojtje i bajke, o, bo, bo. A, mund me pritë, a, ja, kojti, neon. Pjesa par do me përfundu, 1-0 për Real Madridin. Iniesta, hajde, hajde, ku? Iniesta's cross. No. Oju! Se. Omos Messi, Sergio Ramos. Ad Ronaldo, o Pique ia domezon Ronaldo. Nuk mund ta zësh Ronaldo, çypanena. Ei, çe çe, çe i noti shaban. Çyfan ndërhyrje lo. Ronaldo. Çmund të bëjmë Ronaldo? Okay. Kujt ju kujtohet një 2013 nga qenë se zgaboj Ronaldo peni fauli kundër Barcelonës që e ka rok shtyllën. O, që s'ka hiqa jo gol, po që kjo. O, raket. Pam. Tik. O, sa ofër be. Di Maria, s'kum posën pitina. O, Di Maria. O, ta kish, kisha shku ma knina. O, what a goal. Kë kush si jadë me festu të shkajtit. O, ja, kum ljubi i Gjozin flisht. Pak. Ting. Ah, që kjo lëvizje, o, që kjo lëvizje. Nuk jam të rajnë, që kjo është loja jem e parë 5-2013. Uj, ku qimen e ndëron, por zakonin se haron. Ku, që e lëvizje, e kam fjallin, që e bani Iniesta, që jo të qonë. What? Pepe! O, bravissimo! O, çfar pasimi! Hajde! Mushe! Mushe, Ronaldo! Ro... O, be! O, pse me djathën, me të majtën! Xavi me kornierin. Kornierat në këtë pes, pa hajgore. Janë 100 herë matë mirë se kornierat e FIFA 23-shit. Now through to Messi. A chance. Messi. Edhe gabon. Sërish. Casillas. Dy pritjet e nepasnjëshme. Pepe. Uf. O ka vjen Pepe. To ka 4 met. Kom të shpërthe. Xavi. Ku po do me... Oja. Hajde. Qashtu. But Lionel Messi read his mind with Pedro. And four defenders that he burst through and sliced it again off the fingertip. Come on! Minuta 88 muna barazu. Edhe përfundon. Es përfundon alo. Hajde Anja. Anja, on the chance. Çoba, foul. Hop, hajde on the chance. O be, po spohin. Ronaldo. Oh, ball mirë ke. Për pak, ta kisha gjuhë pak ma të mojt, ben, njënë. Dy me njënë, hala Madrid. Nëse gini qef me po një video me 5-2013, me patch ma të fundit, do më thonë fanila transferet ma të fundit, futja një like, edhe pse jo, nëse t'ka pëlqy, subscribe. Shijem video në tjetër, ju dua shumë, ciao.